Judita, si që njoftuam dje, nuk jemi të sigurt se kur do të kthehemi në përshkolla dhe universitete, por jemi plotësisht të sigurt se mësimi në kushte shtëpie do të vijojë. Do vazhdojmë të xhirojmë dhe të transmetojmë leksione për arsimin parauniversitar në radio-televizionin shqiptar, si dhe mësues përmes platformave të ndryshme, po rrinë në kontakt me nxënës e tyre dhe po zhvillojnë për aq sa është e mundur mësimin në kushte shtëpie. Një pyetje që po na vjen shpesh nga prindrit është se pse nuk po unifikojmë platformat të cilat po i përdorin mësuesit për të komunikuar me nxënësit e tyre. Disa mësues përdorin Google Classroom, disa përdorin Zoom, disa përdorin Easy Talks, disa përdorin Edomondo e të tjerë. Dhe prind pyesin pse nuk është e mundur që të jetë një platformë vetme e cila përdoret nga të gjithë mësuesit për nxënësit e një shkolle specifike. Kjo është një ide e mirë dhe po e shqyrtojmë mënyrën më të mirë që ta zbatojmë në nivel shkolle. Pra, t'i nxisim drejtorët të shkollave që të punojnë me të gjithë mësuesit dhe t'i orientojnë ata drejt një platforme të vetme, në mënyrë që një nxënës në klasë të 7, i cili punon me disa mësues të lëndëve të ndryshme, mos ketë nevojë të kalojë nga një platformë tek tjetra, por të punojë me një platformë të vetme. Kjo nuk do të thotë që do të përjashtojmë punën përmes rrjeteve sociale. WhatsApp-i është një platformë e cila përdoret nga të gjithë mësuesit. Platformat e tjera, si Google Classroom për shembull, përdoret vetëm nga një pjesë e mësuesve dhe nxënësve apo prindëve të tyre. Pra, nëse duam gjithë përfshirje, të sigurohemi se të gjithë mësuesit dhe të gjithë nxënësit janë në komunikim me njëri tjetrin, duhet të lejojmë edhe rrjetet sociale, konkretisht WhatsApp-in. E dim nga statistikat që i ka mbledhur Instituti i Statistikave se 98% e familjeve shqiptare kanë një televizor në shtëpi dhe 97% kanë telefon celular. Por një numër më i vogël i familjeve, diku gjysma në qytet dhe 30% në fshat, kanë një laptop apo kompjuter personal. Që do të thotë se pjesa kryesore e punës do të ndodhë o në rrjetet sociale që aksesohen lehtësisht në telefonat celular, o duke ndjekur leksionet që vë transmitohen në radio-televizionin shqiptar. Pra, do të punojmë me drejtorët e shkollave në mënyrë që t'i orientojmë ata, t'i orientojmë mësuesit e tyre të përdorin një platformë të vetme për të gjithë nxënësit e shkollës dhe paralelisht të falenderojmë gjithë prindërit për mirëkuptimin që kanë patur për mësuesit të cilët në këtë fazë kanë testuar ndoshta platforma të ndryshme me nxënësit e vet derisa kanë gjetur një që është më përshtatshme për të gjithë. Një pyetje që vjen nga shumë nxënës është për provimet e maturës. Unë besoj se tashmë jemi qartësuar të gjithë se provimet do të mbahen. E vetmja arsye pse nuk do të mbaheshin provimet është nëse qëndrojmë të izoluar deri në qershor apo korrik. Kjo unë nuk e besoj se do të ndodhë, por nëse ndodhë atëherë do të marrim një vendim tjetër. Deri atëherë duhet të llogarisim se provimet kombëtare do të ndodhin, ne thjesht do të sigurohemi që temat të cilat nuk jemi të sigurt se janë zhvilluar aq sa duhet në kushte shtëpie, të mos jenë të vendosura në formë pyetjesh në testin kombëtar. Kështu që maturantët po besoj që po kalojnë këtë kohë duke mësuar, duke filluar një uritë të tyre në temat që do të pyeten për provimet kombëtare, duke ushtruar pyetjet e ndryshme që janë në dispozicion tek website-i Qendrës së Shërbimeve Arsimore, pyetje nga provimet e mëparshme të maturës, të cilat i japin një orientim se çfarë lloj pyetjesh mund të kemë në provimin e maturës. Pyetjet që më i dërgoni në rrjetet sociale po na ndihmojnë që ta përmirësojmë tutje punën tonë. Unë po besoj që edhe ju keni vërejtur se nga java në javë videot që mësuesit po ju dërgojnë janë më cilësore se sa të javës së shkuar. Videot që vë transmetojmë në radio-televizionin shqiptar janë gjithmonë e më të qarta dhe me një intensitet ndoshta më të kapshëm për nxënësit. Kështu që vijoni na shkruani me komente, sugjerime dhe pyetje dhe ne do vijojmë të mbajmë të informuar për çdo gjë. Ju uroj shëndet dhe mirëpafshim.